Ditët e fundit drejtuesit e kamionëve në terminalin e kontenierëve në portin e Durrësit po përballen me një problematik. Ata kanë treguar për Adrianet se duhet të qëndrojnë orë të tëra në radhë për të ngarkuar. Ndërkohë, burime të besueshme për Adrianet shpjegojnë se kjo situatë është krijuar pasi mjetet që kryejnë këtë proces janë jashtë funksionit dhe aktualisht po punohet vetëm me njërin prej tyre. Terminali i kontenierëve shtrihet në kalatën numër 6 të portit të Durrësit. Pak javë më parë u hap gara për ta dhënë këtë shërbim me koncesion. Dhe në ditën e parë të nisjes së punës për 2021-in u shpall edhe kompania fituese e cila për 5 vjet do të marrë 30 milion dollar për shërbimin e menaxhimit dhe operimit të terminalit të kontenierëve. Sipas të dhënave të Qendrës Kombëtare të Biznesit, aksioneri në Shqipëri rezulton kompania transportit Pelikani SHPK, e cila zotron 40% të aksioneve të filialit shqiptar. Ndërkohë terminali i kontenierëve vjen të menaxhohet edhe për këtë kohë nga shteti.